Diente de Biazit, në momentin e së vërtetës. Është sfida e shumë pritur drejt suksesit historik. Është dëshira e jashtëzakonshme e çdo zemre mbar shqiptare. Kurajo, guximi, vendosmëria e 11 heronjve kurqezi, përballë formacionit mik të Lagerbak, me të vetmin qëllim, kurorëzimin e një fitore të lavdishme. Nga impianti emblemi futbolit shqiptar, në një koreografi të zjarë dhe impresionante, në arenën e kampionëve vjen sfida unikale kualifikuese drejt botërorit 2014. Shqipëri, Islandë. E premte, 12 tetor, ora 19.